Son të kthehen edhe ndeshjet e play-offit për të mësuar me ndeshjet e sotme, por edhe ato të pak ditëve më vonë, edhe se kush do të jenë edhe ekipet që i bashkohen atyre që tashmë janë kualifikuar për Euro 2024, Polonia, Estonia, Wales, Finland, janë sfidat e sotme, po kështu Izrael, Island, Bosnia, Hercegovina, Ukrainë, Gjorgji, Luksemburg dhe Greqi, Kazakistan. Të flasim pikrisht për këto, Lidia Lili është më në studio, Lidia mirë se erdhe, dhe në lidhje të drejtë për drejtë kam ish futbolistin Gentian Muça. Gent, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit. Si ke parë lojtarët e gumbulluar nga Silvinho, shumë sulmues të gumbulluar, edhe pse njëri prej tyre fatkeqësisht u largua, nuk do të jetë i gatshëm në këto dy ndeshje, kam fjalën për Mirta Uzunin. Është e vërtetë, nuk do të shikoj festën s'ka mbaruar. Ta një fillon vërtet ajo bindja kokës për të njënë që dhjimë, sepse alternativat e shumë të në sunë, dhe mund të një që më është në pati më i tenë si një duaj, të ndosë aty dhe kete dhe atë shumë në të marë dhe të sejtë të në të lishtë e skinari që dhe kete të në e të janë, dhe sigurisht që i ka më ndroj që të jabë edhe një shansë të rjarë dhe dhe këtë të më ndroj në manaj. Pa diskutim që dhe me më njështë e dalë të mujës bëri lajm, por gjithsesi jam dinëshëm i sot që do jetë shumë sa kontar për parë se ku mund të arrij në grupet e Europianit këtë të shkak sepse edhe kundështarët janë kundështarë të fund, kundështarë serioz dhe i kundështarët më si mirë atyre që kanë presin e Europianit. Kemi të rikthyer Eimanin, kemi Brojen, i cili ka pak minuta në këmbë, ndërkohë që po kështu kemi edhe protagonistët e kualifikimit, të cilët edhe ata fatkeqësisht nuk është se kanë pasur kohë të mjaftueshme për të luajtur me ekipet e tyre, si Asir Hasani apo Taulant Seferi. Kë shikon se mund të jenë ata që ndoshta do t'i besojmë më shumë Silvinho në këto dy ndeshje miqësore që janë dhe shumë të rëndësishme për përgatitjet për Europian. Cilësit e lojtarëve ndryshojnë, nuk mendoj që Broja dhe Manaj mund të bëjnë rolin e sulmuesve anësor, si rasti Asanit edhe Steri, sepse për banë një tjesht e përgatitje lartë fizike, për gjithashtu edhe teknikisht dhe tjesht mjaftë mirë, sepse kjo ka qenë mund temi dhe forcët e kontarës, dublimi që kanë bërë nga gratë qofë Asanit dhe qofë Steri, kur shpeshjes në ardhukë edhe si mbrojtësi i majt duke mbështetur Marionite, dhe për të arsye mendoj që të gjithë këta do ndajnë ose të vendosin në skak se sot kush do jetë ai startuesi në këtë ndeshje miqësore, dhe më pas kush do jetë alternativa ose ndoshta që të dy do kenë nga një shans duke filluar nga minuta e parë. E kuptoj. Lidia, Uzuni, shqetësues dëmtimi, largimi, apo ndoshta thjesht është mbilodhje? Jo, faktikisht edhe dje përmendëm Esmeralda që ai ka bërë stërvitje diferencuar që në ditën e parë të grumbullimit me kombëtaren, kjo për shkak të një goditje që ka marrë në pjesën e pjesës pasme të themrës, që është tendina e akilit, është për futbollistët që e njohin këtë, dëmtimi i saj është, le të themi, është një ndër dëmtimet më të rënda që mund të ndodhë një lojtari, por shpresoj mos të jetë në atë grad sa që t'i kushtoj pjesën tjetër të mbetur të kampionatit edhe fjerin europian. Kështu që për mos ta rrezikuar, besoj kanë rënë dakord edhe me ekipin më të tij që është Granada për të riaftësuar edhe për të qenë gati për ndeshjet e ardhshme edhe të ekipit të tij, po edhe gati për europianin. Kështu që në të tilla ndeshje miqësore absolutisht që edhe po të ishte ndeshje zyrtare, do bëjë një lëshim i tillë edhe lojtarët të cilët nuk janë në formë të mirë fizike, kurse si nuk mund të jenë pjesë e lojës. Kështu që në këtë pikë jam dakord me vendimin që ka marrë edhe trajneri Silvinho, po edhe vetë Uzuni. Nga krahu tjetër, portieri i cili ka 0 minuta, por që pretendohet ishte portieri i parë, Trit Berisha, dhe i ka pasur një dëmtim në pjesën e sivërme të një muskulit të gjoksit, që nuk i lejon hapjen e le themi normale të duarve. Kështu që janë dy mungesa, të cilat njëri është zëvendësuar me portierin e Ignatias dhe mbëhet qefi që një portier i kampionatit shqiptar bëhet pjesë e kombëtarës në këto dy ndeshje miqësore, që është Alen Sherri.
Nga krahu tjetër, kjo i jep më shumë mundësi aktivizimit të prurjeve të reja ndërkombëtare, qofshin këto broja, qofshin lojtari i Dinamos Zagrebit Arber Hoxha, pra do kenë më shumë mundësi për të aktivizuar. Fakti që i ka marrë kaq shumë sulmues edhe dëmtimi i njërit edhe largimi nga grumbullimi, nuk besoj se do i krijojë probleme për arsye se ka mundësi për të mbuluar këto të ruajmë mes fushën. Me sa di unë nga le të themi nga rreshtimi që ka bërë dje në stërvitin e fundit në Tiranë trajneri Silvinho, mendohet që mund të luajë me Strakoshën në port, i cili ka disa minuta me ekipin e tij Brentford. Ndërsa në qendër të mbrojtjes, zëvendësimin e Ardian Ismailit mund ta bëj mbrojtësi Mihaj, që mund të jetë krah xhimshitit në qendër të mbrojtjes, me dy krahët që luajnë Mario Mitaj nga e majta edhe nga e djatha Elseid Hysaj, më pas mes fusha nuk ndryshon. Pra do jenë Aslani, Ramadani edhe Bajrami si që mi mësuar, po ashtu edhe Sulmi nuk ndryshon me treshen Asani, Seferi dhe Cigaleshi. Pra, me sa duket, Silvinho do që të marë përgjigje nga formacioni bazë, edhe më pas të mundohet të inkuadrojnë lojtarë cilët mund t'jenë më mirë fizikisht, apo mund t'kem pareqitje më të mira. Ata që shënojnë. Kështu që duhet shohim se si do jetë ndeshja e nesërme për të parë më pas nëse mund të ketë nevoj për zhvillimet të tjera apo për zëvëndësime lojtarësh cilët me shumë mundësi mund të jenë dy krahët e sulmit.